U aksidentua me makinë nga 23 vjeçari ndron jetë në spital e plagosura. Ka ndruar jetë në spital grua e cila u plagos me makinë nga një 23 vjeçar pas ditën e sotme në Tiranë. Ngjarja ndodhi në bulevardin Jeanne d'Arc dhe e plagosura u dërgua më njëherë në spital, por nuk ka mundur të mbijetoj plagëve të marra, njoftimi policisë. Në vijim të informacionit të dhëm pak më parë, ju informojmë se shteta si e dëmtuar ka ndruar jetë. Grupi hetimor po punon për sqarimin e rrethanave të aksidentit. Më datë 7/2/2023 në orën 16 në bulevardin Jeanne d'Arc, shteta si AM 23 vjeç, duke drejtuar automjetin, ka aksidentuar një shtetas ende të paidentifikuar e cila si pasojë është dëmtuar dhe ndodhet në spital nën kujdesin e mjekëve. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe po punon për sqarimin e rrethanave të aksidentit. Njoftojmë policia.